Dosja Marubi Ne Unesco është gati. Puna 2-vjeçare është finalizuar dhe Muzeu Kombëtar i Fotografisë synon që brenda një viti të marrë përgjigjen pozitive për të njohur si trashëgimi botërore. Ishte vetë Ministra e Kulturës Elva Margariti që ndau këtë lajm nga mjediset e këtij muzeu në qytetin e Shkodrës, krahdrejtorit Luqen Bedeni dhe zëvendës ministres Meri Kume. Ne besojmë fort që Shqipëria ka ende shumë për të treguar, për ne kjo është mbi të gjitha edhe një ushtrim i parë i njohjes së vetvetes. Dhe ky vend, ky oaz i vogël këtu në Shkodër ka treguar më së miri që atë çfarë mund të bëjmë ne me studimin e Mirfillit, u ka një staf, ashtu siç po flisëm pak më parë për te ekspozitave që ju shikoni, shijoni, që janë momente takimi, momente diskutimi, është një punë kolosale ajo çfarë ndodh në arkivën e këtij muzeu. Dhe për ne kjo është një nga sfidat që Ministria e Kulturës, duke lidhur teknologjinë, digitalizimin me qasjen për njohjen identitet kulturor, për promovimin e saj jo vetëm jashtë territorit, por mbi të gjitha dhe vetë në vend, edhe sidomos me thirrjen e vazhdueshme për ta njohur nga fëmijët, për ne është një model. Bedeni e Kume që kanë qenë djegësit e këtij procesi nga afër tregojnë se puna voluminoze është shoqëruar me konsultime dhe përfshirjen e ekspertëve vendase të huaj, me qëllim që çdo fakt i paraqitur të jetë bindës. Një punë që i metet për jetë e muzeut, por edhe Shkodrës në ndërsi. Është një dosje e plotësuar në të gjitha pikat e saj, dhe konkretimi, bashkërendimi i punëve dhe me Ministrinë e Kulturës bërë që ne të shkojmë drejt përfundimit të saj. Dhe tashmë kemi një dosje me një ambicie të qartë Marubit në UNESCO. Aplikimi dhe kandidimi për të vajtur dhe aspirimi për të vajtur në këto lista ndërkombëtare dhe për të përfaqësuar Shqipërinë është një sfidë dhe një politikë madhore e Ministrisë së Kulturës, e iniciuar personalisht nga Ministria Margariti dhe e parë si pjesë e një plani të madh zhvillimor në fushën e kulturës dhe trashëgimisë kulturore. Mbetet një sfidë për vetë faktin sepse aktualisht edhe vetë në UNESCO nuk ka pasur praktika të tilla të ngjashme ku një muze kërkon të regjistrohet në këtë listë. Shqipëria aktualisht në këtë listë është e prezantuar me kodikët e purpurt të Beratit, kështu që ne shpresojmë shumë që dosja e radhës të konkludojë me sukses dhe ta shohim Marubin së shpejti në këtë listë. Fotostudio Marubi u themelua në vitin 1856 nga Pietro Marubi, piktori dhe fotografi italian, i cili kishte ardhur aso kohë dhe ishte vendosur në Shkodër. Në 1970-ën do të themeloi fototeka Marubi me rreth 500.000 negativ në teknika dhe formate të ndryshme që dokumentojnë ngjarje, personazhe dhe fakte interesante të Shqipërisë ndër vite. Në 2017-ën, muzeu ishte ndër finalistët e nominuar për çmimin prestigjioz si Muzeu Europian i vitit, ndërkohë në 2020-ën ai u rëndit mes 50 muzeve europian që sollën inovacion për nga trashëgimia e cilësia ofertës kulturore për gjatë 40 viteve të fundit.